Vizitës së kryeministrit Rama në Greqi do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Skerdilaj Agalliu, përfaqësuesi i diasporës në Greqi. Zoti Agalliu, të përshëndes. Faleminderit. Përshëndet je. Një korrigjim të vogël. Jam anëtar i kryesisë së Komitetit Shqiptar dhe jo të diasporës. Ah, qartë. Doja do të pyesja paraprakisht në lidhje me atë që është pasuruar në fakt për media, është folur për vështirësi për organizimin e këtij takimi të kryeministrit Rama me diasporën atje. Për çfarë bëhet fjalë? Ne atë që mund të them është vetëm çfarë është dëgjuar nga mediat, sepse ky takim është mbi kujdesjen e ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Greqi. Kështu që unë mund të interpretoj vetëm atë që kemi dëgjuar këtu nga gazetarët grek, të cilët kanë thënë që ka patur një problem përsa i përket vendit që ishte zgjedhur, sepse kishte në të njëjtën ditë dhe evenimentet të tjera dhe vetëm kaq. Nuk jemi ndjeni për diçka më shumë. Mm-hmm. Do edhe të pyesja gjithashtu edhe përsa i përket, le të themi, agendës këtij takimit kryeministrit Rama në Greqi. Do të jetë në stadiumin Galaci, por si do të zhvillohet ajo tema të diskutimit? A ka një agendë përsa i përket këtij takimi me diasporën? Së pari është hera e parë që do të vizitoj shtetin grek një kryeminist shqiptar në këtë forum, që të zhvilloj një takim me emigrantët shqiptar në Greqi, sepse para prakisht vitet e kaluara sa herë kishte ndodhur një vizitë e tillë, ishte ose për marrëdhënie dypalëshe midis Greqisë dhe Shqipërisë, ose ka ndodhur takime të zotit Ramës me grupin e Partisë Socialiste në Greqi. Kështu që është në të vërtetë një çast historik për Komitetin Shqiptar në Greqi. Mbetet për të parë çfarë ka për të thënë tek emigrantët shqiptarë dhe çfarë ka për të propozuar, sepse nuk dim diçka më shumë, nuk ekziston një agent. Dim aq sa dini dhe ju, do të zhvillohet një takim me emigrantët shqiptarë në Greqi, e kaq. Po, takimi gjithashtu i parë, le themi vizita në shtetin Elen, vizita e parë kur një kryeministër shkel tokën greke, po ama nuk takon asnjë diplomat apo politikan. Do të jetë kështu apo mund të kemi, le themi, surpriza në moment fundit? Dhe për këtë çështje përsëri do të them që ne si komunitet emigrantësh në Greqi dhe unë si antar i kryesisë Komitetit Shqiptar në Greqi nuk kemi as informata, por as dhe legjitimimin që të bëjmë komente të tilla për derisa nuk jemi të qasur në biseda të tilla që mund të jenë zhvilluar midis personave të kabinetit qeveritar. Kështu që nuk kemi asnjë format. Po. Për sa e përket nëse do të zhvillohet off ose on kamera një takim me dikë nga pala greke. Qartë. Ama kërkesa mediat, nëse doni të citoj, mfal, nëse doni të citoj këtë pjesë, të gjitha mediat greke flasin që nuk do të ketë asnjë takim zyrtar me përfaqësuesit e qeverisë helene dhe mbeten këtu, nuk deri tani, deri dhe sot nuk kemi diçka të re. E kuptova. Agenda kryeministrit nuk dihet, ama kërkesat e diasporës janë të qarta në momentin që flasim, vetëm një ditë përpara vizitës kryeministrit Rama? Kjo mbetet për tu parë, nëse emigrantët shqiptar të cilët e kanë pritur me vite me radhë një takim të tillë me një kryeministër të Republikës sonë, nëse do t'ju jepet mundësia të shprehin problemet e tyre, sepse problematikat e komitetit emigrant shqiptar në Greqi janë të qarta këtu dhe tre dekada, sidomos çështja e pensioneve të brezit të parë, çështja e votës gjithashtu, e cila është përfolur vitet e fundit vazhdimisht,
Mbetet për të parë nëse është do të jetë pjesë e agjendës të Zotit Rama, dhe jemi kurioz në përgjithësi të shikojmë nëse do të jetë realisht një takimi i kryeministrit të vendit tonë me migrantët shqiptarë, apo do të përdoret si një tubim politik në prag të zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. E me qënë se jemi tek zgjedhjet, vetëm pak ditë më parë, kreu i opozitës, kreu i Sirizas, ka vizituar Shqipërin, ka vizituar Dropullin. A është pasuruar kjo vizit në mediat greke dhe çfarë kanë thonë ata? Është pasuruar si një vizit e thjeshtë që ka bërë Zoti Kaselajtës në minoritet, dhe takimet që ka zhvilluar ai atje, nuk është bërë në një koment i veçantë përsa i përket arsyes se përse ai ka vizituar minoritetin, por ka marrë vendin që i takon kryetarit opozitës në faqet e gazetave dhe në televizionet në Lena. Qartë. Agalliut, përshëndes, faleminderit. Gjithashtu, faleminderit.